Të ndruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Krimet ekonomike kanë zhvilluar një aksion në disa prona në Prishtinë lidhur me ndërmarrjen publike banesore. Mësohet se aksioni është zhvilluar pas një hetimi të gjatë për vepra të ndryshme penale. Zyrtarët e ndërmarrjes publike banesore kanë mohuar që të jetë bastisur ky institucion. Artan Berisha nga ndërmarrja banesore tha për RTK se, siç mësohet, ka pasur bastisje në banesën e ish kryeshefit, bordit dhe aksionareve. Ndërkohë, ministri i brendshëm Gjeral Sveçta tha se që nga mëngjesi i hershëm janë duke zhvilluar tri aksione nga drejtori të ndryshme të policisë së Kosovës. Krimet ekonomike në ndërmarrjen publike banesore, krimet e rënda janë duke zhvilluar aksione kundër fajdës dhe krimet kibernetike për mashtrimet me kartela bankare. Angazhimi ndaj çdo lloj krimi do të intensifikohet, ka shkruar Sveçla në rrjetin social Facebook. Ndërkohë edhe zëdhënësi i policisë Bajram Krasniqi tha se policia po i zhvillon dy operacione të ndara për çështje të ndryshme në Prishtinë. Bajrami shtoi se sapo të përfundojë ky aksion, policia do të dalë me një njoftim. Një aksion tjetër i madh kundër fajdës është duke u zhvilluar në Prishtinë dhe në Podujev. Deri më tani, 4 persone janë ndaluar për 48 orë në ndryshimin për fajde, shmangje nga tatimi, detyrim, organizimi skemave piramidale dhe bigjozi palitshëm, ndërse janë konfiskuar prova në lidhje me rastin. Në njoftim bëhet e ditur se gjatë këtij aksioni janë duke u kontrolluar dhe bastisur shtëpi dhe lokacione përcjellëse në lokacione të ndryshme, konkretisht në Prishtinë dhe në Podujev. Sipas njoftimit të prokurorisë themelore në Ferizaj, aksioni është duke vazhduar. Ambasadori amerikan në Kosovë Jeffrey Havenir ka thënë se duke pasur parasysh pjesëmarrjen e ulët, presin që kryetarët e sapo zgjedhur të komunave dhe kuvendet komunale në veri të merrin një rol teknik dhe jo politik. Në një intervist për Telegrafin, a i ka thënë se gjdo aktivitet kriminal që sënon të përmbys këta zyrtar në kryerjen e përgjithsive të tyre ligjore, do të përbalët me dënim të ashpër nga shtetet e bashkuara dhe komunitetin ndërkombëtar. A i ka thënë se zgjedhjet e mbajtura me datën 23 prill ishin konform ligjeve të Kosovës të mandatuara me kushtetut, ndërsa ka shtuar se të gjitha palët duhet të veprojnë me përgjithsi dhe përmbajtje dhe të mundohen të minimizojnë pikat e mundshme të tensionit. Kompania e kontraktuar nga ambasada gjermane Visametric e ka pranuar më në fund vendimin e gjykatës e cila ja ndalon detyrimin e pagesës për shërbimin postar në vlerë prej 30 eurosh. Mirë po ata nuk kanë treguar se nga kur nis zbatimi këti vendimi për detyrimin që kompania Visametric ua ka bërë qytetarëve. Kompania Visametric, e cila u mori qytetarve nga 30 euro si detyrim për shërbimet postare të kthimit të pasaportave, është dorëzuar duke pranuar të respekton vendimin e gjykatës që ia ndaloi këtë praktikë. Përmes një njoftimi me shkrim, të dërguar nga përfaqësuesi i saj ligjor, Visametric ka bërë të ditur se do ta respektojë vendimin e gjykatës. Megjithatë, kjo kompani nuk ka dhënë sqarime se prej kur do të nisë zbatimi i këtij vendimi, i cili ka dëmtuar drejt për drejt xhepat e qytetarëve të Kosovës, tash e sa kohë. RTK ka kërkuar më shumë sqarime nga përfaqësues ligjor të Visametric, mirë po nuk janë përgjigjur. Avokati Flamur Abdullahu, i cili ka iniciuar këtë çështje pranë gjykatës, tha se qytetarët të cilët tashmë kanë caktuar terminet, nuk nënkupton se do të lirohen nga kjo pagesë. Na nuk mundem të thonë se nuk ka më pagu tash tutje, për shkak se ato terminet do të ndodhen 2-3 muaj të ardhshëm, më bësh pagu deri më sot. Ndërsa mundësia e kthimit të parave, që ju janë marrë qytetarve në mënyrë obligative, nga detyrimi për pagesën e shërbimit postar, do të iniciohet në një padi kolektive të ngritur nga avokati Flamur Abdullahu. Visametric është kompani e kontraktuar nga ambasada Gjermane tashe një vit, por ambasada Gjermane prej kur është publikuar vendimi i gjykatës, nuk është deklaruar rreth detyrimit të kompanisë së kontraktuar nga ana e saj për të obliguar qytetarët të paguajnë shërbimet postare. Për këtë çështje, nuk foli sot as ambasadori gjerman Jon Rohde në insistimin e RTK-s. Ju duhet të flisni me Visametric për këtë, sepse me sa di unë, ky është rast i cili ende është në proces dhe nuk mund të komentoj për të. Ju duhet ta pyesni Visametric.
Ndërsa kryetaria e Komisionit Parlamentar për Politikë të Jashtme tha se për këtë çështje do të kërkoj një përgjigje nga ambasada e Gjermanisë. Dhe si qytetar që i nështrohemi po ashtu të njëtave procedura, po besoj që në takon që të pak të në tas qajrojmë këtë me institucionet për kacen vendonin, po mbi gjithat kërkojmë përgjigje prej ambasadës. RTK ka raportuar një ditë më parë për faktin se Vizametrik po vazhdon të detyroj qytetarët të paguajnë nga 30 euro për shërbimet postare. Por për te i këti detyrimi, edhe pagesa prej 30 eurosh, është cilësuar relativisht e lartë krasuar me çmimet reale në treg, të cilat për shërbimet postare nisin nga 2 deri në 6 euro. Kryeministri Albin Kurti zhvilloi një bashkëbisedim me studentët e Akademisë Diplomatike të Vjenës, derisa foli për 15 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, sfidat, arritjet e sukseset. Kurti veçoi edhe qëndrimin e qeverisë ndaj reformave demokratike në të gjithë sektorët, veçanërisht sigurimin e një sistemi më të fortë të mirëqenjes, forcimin e shtetit të së drejtës, mbrojtjen dhe përforcimin e të drejtave të njeriut, përfshirë të drejtat e minoritetave dhe rritjen ekonomike. Ai i theksoi se ky progres është njohur gjerësisht nga raportet të shumta ndërkombëtare, duke porcuar reputacion në Kosovë si një histori suksesi në shtetin e demokracisë. Dyfishimi i faturave të tatimit në prom për vitin 2023 ka shtyrë Partinë Demokratike të Kosovës që të inicioj në Kuvendin e Kosovës në ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për tatimin në pronën e paluajtshme. Koordinatori i Departamentit për Financa në Kabinetin për Qeverisje të Mirë, Arben Mustafa, përmes një konference për media, i bëri thirrje qeverisë për vlerësim pozitiv sa i përket kësaj nisje ligjore të PDK-s dhe kërkoi që kjo çështje të adresohet sa më shpejt. Mbështetja këtij projektligji do të krijojë sa të pak lehtësi për qytetarët e vendit që po ballafaqohen me gjendje të rënduar ekonomike, dhe do t'jap mundësi një procesi të ri të vlerësimit të pronave të paluajtshme, i cili do t'jetë i bazuar në transparencë dhe në një përfshirje më të gjerë të palëve relevante për vlerësimin e pasurive të paluajtshme. Çdo tentativ tjetër për të zhvendosur vëmendjen nga ngarkesa e panevojshme që i është vënë qytetarëve të Kosovës, sikur tendenca për t'i bartur komunave përgjithsinë e faljes ose jo të 100 eurove, paraqet vetëm një vazhdim të përpjekjeve për manipulim të republikën dhe ikje nga përgjithsia e veprimeve të palogjikshme dhe të pamatura politike. Ne kërkojmë zgjidhje të qëndrueshme dhe jo të bazuar në hapa ad hoc, siç po vepron qeveria me projektin aktual. Pra, një zgjidhje të strukturuar dhe në favor të qytetarëve të Kosovës. Të nderuar shikues, ishin këto të gjitha informacionet e përgatitura dhe për këtë edicion të lajmeve. Për këto dhe informacione më të reja të ditës do t'ju njohim në edicionin e orës 15. Faleminderit për vëmendje. Mirupafshim.